Të dashur student, shumë për jush për shkak të çmimeve të larta të qirave të banesave në këtë qytet, keni zgjedhur të jetoni në periferi apo larg universitetit. Për të mbërritur në universitete, biblioteka, spitale, teatra apo kinema, ne çdo ditë duhet të përdorim transportin publik urban. Dizhne të drejtë që me statusin e studentit të përfitojmë abonë 600 lekë në lëvizjen kudo në Tiranë sa herë të dëshirojmë. A ndodh kështu për të gjithë ne? Fatkeqësisht jo. Bashkia Tiranë, pohon se sasia mujore abonimeve të studentit për të gjithë linjat e qytetit është 30.904 copë. Ndërkohë që sipas Instat, në këtë qytet studojnë 59.765 studentë në universitete publike dhe rreth 9.000 në ato private. Referuar të dhënave zyrtare, bashkia ofron abonë studentëve 600 lekë vetëm për 20% të studentëve, nërsa 80% e tyre duhet të bëjnë abonë të përgjithshme si çdo qytetar me çmim 1.600 lekë. Sa i përket mungesës së informacionit për një vend të paracaktuar ku studentët mund të pajisen me këtë dokument, bashkia është përgjigjur se nuk ka asnjë procedurë ligjore të parashikuar mbi mënyrën e pajisjes së abones për studentët. Në një kohë kur vëmendja ndaj të drejtave të studentëve është rritur, institucionet do të bëjnë detyrat e tyre të shtëpisë e më pas të ofrojnë pika plus. Qendresa i bën thirrje Bashkisë Tiranë të plotësojë nevojat e studentëve sipas detyrimeve që i ngarkon ligji për të ofruar reduktim të çmimeve për transportin publik. Për të gjithë studentët, si dhe garantojë vende ku dhe kur studentët të marrin abonen, sipas një procedure të qartë ligjore.